Sheri dhunshëm me Princ Lekën, Elia Zaharinë për herë të parë në publik pas shumë kohësh, del me qetësie vetme nga gjykata. Shfaqja e parë në publik e Elia Zaharinë pas përfshirjes së saj në një sherë të dhunshëm me Princ Lekën, me të cilin është në prag divorci. Në disa fotot publikuara aktoria njohur shfaqjet e vetme duke dalë nga gjykata. Sot është mbajtur seanca gjyqësore për zgjidhjen e martesës mes Princ Lekës dhe aktores Elia Zaharinë. Kujtojmë se Princ Leka dhe Elia Zaharinë kanë një vajzë nga martesa e tyre, ndërsa prej disa kohësh jetojnë të ndarë dhe kanë nisur procesin e divorcit.